I'm going to go to the hospital. Ah, ka bën një skandal. Djeja? Po. A be lemë se ban të madhe këtë punë? Jo, një me pas bojë është një dhe zashtë. Zholla se ka një qika filoni që ta thejë së nërë. Me shko në ta bëllë klirisht. Do you want to play a game? Let's play. Hello. Lërës edhe Edonës. Pri, a onës kësajna? Pri, a onës tini ako vetëm dashni një gjemë. Pri, onës kësajna ako dashni dhe urejti, kjo e di që e do një gjemë. Ama dhe urejti e pak. Let's play, baby! Ska mo jo, ma. Pi shpinë e stemë kërku gjama, as njane. Ets mëre. Da shë shohi mërë, në më sabau, ha? E, a i të di që e këna më... Ka më një minu, këta krej ka më një minu, tash më bini e stëri. E gaj, se pjot, se pash pëtyre në qenë. Po, pëtyre, jo pëtyre jam. Unë e kërët për vete, unë e qëta se kësha bau, unë e kësha pështu ata se... Edon. U qëto jam. Unë nuk jam, Edon. Pasha nalë. Edon. Janë shumë njerës që unë e kisha pështu një aty, që kam shëqlit mirë. Kam edhe Linden që e kam shëqlit mirë, edhe Shqipën e kam shëqlit mirë, edhe ty të kam shëqlit mirë. Po një person zgjellet, nuk të abona për inodit ty, s'ke se më marrë inodit pëse unë isha funit, se nuk të abona me qëllim. Unë prap du ty, unë prap kam respekt për ty, dhe unë e di që ti nuk dhej. Pra ne nuk e ni si ku kje nevoj me të shëtu kësh. E di që ti zden. Ha një dorë të mija dhe kërvi mu ha beti. A guptan, nuk ta bona me keq. A dorë këzone. Flaka kemi o dalë, për në tavolinë. Okej, për shkëm e rao se... Këmë që herët. O, Edon. Ti më rao. Edon, ti më donë mu. Natën e mirë. U më donë.